Prej xhiro, këtë e Ti du. ke Po pas s'po të karën e shaj. shqip të tuja As mos po të shaj, hajde i xhiro. Kush po të shaj? A, të pa erdha xhiro ti direkt në Po gojë. pse për s'vjen respekt. pra? Shi si ti Po vjen kam lule frikë, kam direkt. frikë se më merr në gojë më rëp shtëpi. Po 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 ty pse si ta s'vjen merr pra? menja, ty ty ta merr menja, kupton se ti del mu ball për ball dote? Po hajde pra po të them, hajde i Dek, xhiro, po, unë s'po on të shaj. vdek familja Nuk të ti sekond. zhbiroj unë. Unë Ore, me le- pas ju të zhbiroj o Le më shoku. të zhbirosh, ku je ti? Po ç'a ti bëj atij respekt sa është i marum të vdek në kom. Po le Po me ty ku e. je ti? Ku je ti aty tani? Aty Ku ku je? isha jam. Aty ku ish? Hajde këtu ku jam Po unë mirë po tash ke që bërë. për ça ça do me do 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 fanti. Jo, jo, ti më the mu kur të lirojmë nga burgu, the. Tap na shash bë si A një do shja ta ku jam presun jam ku s'jam. biletën? A do ta Po rris presun të pyesi biletën? njerëz do kosh e A kanari. do a do ta presun biletën? Ora po s'po të them që jam ne i burrë në gjë, po un kam njerëz miq se e pyesin mbyllën njerëz me bot damer se e di se do hapin problem. Po ti Unë po ti s'ke them, asnjë njeri o vlla. a do vish, a do Ti nuk vish. ke asnjë njeri o Po shoku. s'ka gjë, a do vish i Unë xhiro. kam i gjo, se unë e plako, me malon kush do pje gjashën, një herë 100% ja lej unë kusurin. Po si ja lash unë ja lej njerëz të mi, ti Po s'ke vlla, asnjë po gjo plak, një më- vet nuk bëj gjo, njerëz të tu si ke. A do vish i xhiro? Qet. Pa të shame, pa të bome, asnjë gjë, unë po të Po pyes hale a ti do këtu vish i s'e s'e di thash, tu në Bruksel, ti je me dokumenta. Me rob shtëpi unë të vi në Bruksel. Po Por si do kot me ta, me familjes. mendje të keq apo me Po mendje të nuk të mirë? dola unë ty, po s'te dola unë me taku. Ja ko ke deklaratë tu, sikur e kam dhënë deklaratat shumë herë për shumë gjona, unë qofsha çuni ma rob shkërdhy, ma legeni, po s'te dola me taku e me xhbiru. Je i A do ma sigurt? përvu? Je i sigurt? Do ta lejmë kështu A? pra, të vi unë këty. A do të vi unë këty? Po ja me ardhe me bë mu më apet lloqe TikToku. Nuk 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 Për bëj audiencë. llogje TikToku, jo. Ja po. ku e ke, unë pres edhe biletën, nëse s'ke lek. Sot për nesër. mos mos përdor mos përdor fjalët e mia të pres biletën. Jo me rob shtëpi, unë ka pres biletën gjithë, unë edhe femrave jo pres biletën kur Ti vjen ke unë. qenë, ti ke qenë ai person që më ke thonë mu kur t'i rëmë do t'i shkoj gjak ftohtit. Si? Pse nuk më vjen të më takosh? Këtu pra Po të kjo, si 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 vjen, si si i ke qindin pjesë e lënë nam se nuk i fillu mira bythës, ja si e Po pi vlla, unë pillën. kam çunin e vogël mrena, më orrot kari, ti s'ka akoma fëmijë mër burrë, Po është lënë më rrot kaj, se s'bëj nuk bëj fëmijë për letrën, o pallkari. Po Ti- s'është ti- për letra më fëmijën e Ti bardhë lidh, ti akull e lidh ko, me më me me, me, orrot me suada kari. dyshin. Është suada është Jam e mirë. mirë. Gjo mu, gjo, shive të shes, ti fillon, e shikon që fillon të ofendosh të shash, ti nuk je burr, burrat nuk shajnë, apo jo? Ora tash, Foli. unë se kuptoj. Këtë Unë po punë e të pyes. dajakut, këtë punë e Ne. dajakut, su s'di gjë fare kjo hongër dajak s'ka. Pse thu, i s'kam hongër dajak, pastaj thu, jo kam hongër dajak, jo s'kam hongër dajak. Po se s'jam si, s'jam si puna jote unë shoku. Fol vllai, ha, fol. Edhe ku la mobetit? Nuk, jo, nuk jam si puna jote unë që të kapin, Po jo trapin më vlla, njerëzit. mu mran, i lum kari, po puna ose Ta çan kokën, ata çan kokën me gjak. Unë, ore, unë Mirë, çan po kokën Adem e Jasharin, karit. një Po sekond, lalu po jam Adem gërvish, Jasharin, ja ku pse jam ke sha? gërvish, tu jam Adem gërvish. Jashari, pse ke sha Adem Jashari? Po je ke ba qif shan byll të fash si për Adem Jasharin, o kar, ti laj gojën kush fosh për Adem Po e kam Jasharin. videon, me kam Ti videon o nuk e shoku, ti je profili me Paris, 1 milion views. Ti je mallist, ti je mallist o Unë e shoku, kam ti laj videon gojën me kush 1 fosh për milion Adem views. Jasharin. Po ti Ti pa laj ke sha. gojën. A kupton ti maksimumi ti me Ti bëni e ke shajt Adem Jasharin, o legend, Ti ti e ti ke me bëni shajt. denoncim. Kërko Unë fal, e falje. kam i çik Mirë, burrni. kërko falje, A kupton kërko denoncim falje. nuk i bëj njeriu, le të Kërko më rrapin falje për bëj Adem vdek. Jasharin, Ti kërko bë falje. denoncime. Pse u Ore, bën njerëz denoncim? Kot Kërko njerëz falje mos për më Adem rrap, jem Jasharin. kanë rrap. Unë s'kam basi denoncim, I tani, ti hajde se po dëgjoj more mu, famë po tani, ik tash. Kërko Ik falje tash për se na.